Ky fletë pathologjik. Un pas kam ra pre e lojës Vlorës, që gjasme un jam afru Vlorës, po nuk më pas ka hec. Un kam 3-4 ditë që rrimë rinesën. Edhe ako më thonë, par dje ja thash troç, kam qenë ke vati saj të bo ma bet. Me ty rrisën dje e mirë, je vajzë omët pozitive dhe mje pozitivitet. Për sa më ke pa me Vlorën, i kam thonë, kam qef me lujt, sepse du me pa nga anon, nga Fatmiri apo nga unë. A është vërtet rinesë kjo gjë? A ta kam thonë trosh me Vlorën, jam të lujt? Është femër që m'intrigon, kam dash me majtë pranë vetës. Për sa i përket ty në letrave, edhe këtyne që i kam thonë shko përqafoj Fatmirin, ose shko shpreja pëlqimi, ose shko puthe, kanë qenë thjesht provokimet mijat me pa, nga anon Vlora më shumë, nga Fatmirin, nga unë. Edhe her pas herë, ja kom bodhe pytje Vloras më njërë drejt për drejt. Me kë ke qef me shkun finale, me Fatmirin apo me mu? Edhe këtë pytje ja kom bodhe në sytë Fatmirit i ditë, edhe ajo e tha në sytë tonë, i kam qenë unë Fatmiri, Vlora, e kom pyt Vlorën. Vlorë, me kë ke qef me shku në finale, me mu apo me Fatmirin? Po të kishte qenë loj, Vlora dhe thoshte kam qef me shku me ty kënë. Pa jo në sy tim, sy të Fatmirin, tha kam qef me ty. Okay, që e të regoj paka shumë që dhe kjo rast, pjesë... A jeni të e përdor të dy ju, vetëm pak, a jeni të e përdor në këtë rast të dy ju Vlorën, jo. Si një lojtar plus në ekipën e juj? Vlenë edhe për ty, kjene, vlenë edhe për Fatmirin? Ky pra është kontentume, morë kaq. Okena. Kam dash me blemë shumë prej Vlorës, sa kuptaj, ka lojnë ato. Shikur që t'intrigojnë një njësat pak. Mirë, edhe një pytja e kom për fund. Mos po intriga, Lola. Edhe një pytja e kom për fund. Lola. Janë intriga dy mishit. Kene, ju lutam. E kom edhe një pytje për fund për Fatmirin. Si me ndonë Fatmir që e ka pa publiku këtë lojën tonë dhe që e ki kriju, si e ka pa familja jota? Apo familia ime, sakt gruaja jote. Po, familia ime dhe gruaja ime e kanë po ashtu si që është lujt dhe e kanë ditë që nga fillimi që unë jam të lujt. Se më njofin dhe kanë shumë besim se kush jam unë. Mm-hmm. Për pjesën e publikut i kërkoj falje dhe ja kam thonë dhe para kamrave që Fatmirë më kanë shumë mesazhe është lojë e kenë janë shqetsu. Kam kuptu disha që ai publik që na shef, mm-hmm. është publik familjar, është një publik që e vlerëson familjen e do familjen, mm-hmm. edhe janë shqetsu për mu. Dhe ju kam thënë, jam munum, ja u thënë se nuk dosha me zbulu. Lojnë, ju kam thënë, mos u shqetsoni, prisni, pash zodi, mos qoni mesazhe, mos argjoni, mos argjoni, mos argjoni, mos argjoni. Sepse dosha me shu lojnë, okay. Dhe në atë pikë që kisha unë qëllim. Në qofë se publiku e ka kesh kuptu, më bje shumë kesh, qëllimi im ka qënë ky që ja u thosh, mm-hmm. sepse ja u thosh edhe herë. Më shqetson, në qofë se më shqetson, vetëm pjesa publikut, pjesa familjes nuk më shqetson sepse e din shumë mirë se çfarë djali kanë dhe e din shumë mirë gruaja ime se çfarë burri ka. Dhe shumë i bëni pyetje Grekut, nëse ma lejon Ardis. Nëse ta lejon Greku me u përgjigj? Okej, okay, Greku ka drejt, nëse ma, nëse. Okej, okay, Grek. Tani me gjithë respektin Grek, dhe shumë të pyet diçka, që më akuzon për lojë pistë. Okej, okay, është lojë pistë. A duket loj e pis në momentin kur keni, sepse gjithë këtë situatë ta thosh sepse silet. Silet rreth vajzave, rreth kenit. Për ato që ka thënë keni për vajzat. A duket loj e pis kur keni, gjaja por që banë kur hinë shpi, thot që Vlora është kot në shpi, është lojtarja ma do në shpi, dhe pasi thot do gjana të nëton me gjitha mënyrët mjë afru me e bo për veti. Po, po. Nëse a. Thot ashtu, edhe ka një mënyrë me përdojnë Vlorën, po është loj e pis. Ok, falim dhe e Greg. Angelo, diçka për fund? Atëherë, veç do doja respekt nga banorët mos të flasin, kur unë të them këtë pjesë dhe mos u ndikoni nga këto mesajet, edhe filloni të sulmu gjithmonë. Duke nisur nga keni, duke thënë që Vlora është e dobët dhe duke përdorë Vlorën dhe duke thënë që Vlora është e letë. Mm-hmm. Nuk do të thotë që një femër po t'u afrua, edhe t'jepet. Sepse e këtë gjush prej në vjetë që të qonë dhe i të burimi po s'tjep ujë. Pastaj, tani kam dhe i mesaj për Vlorën dhe për Gjesin. Po, mos na fol për Gjesin, dhe për fol për këtë rast veçasi, se këto shprejt i dim në burë, po na fol për këtë rast. Ku e ke pa ti që mu Vlora më ka quk e burimi dhe s'm ka dhe nuj? Fol pak më specifikisht, keni, ma. Keni, jo shumë për Gjesin. Keni, ti, pa. Klevisi, Vlora, Rinesa, qëfar keni bizetuar sonde? Kush Levizo? Qela. Qa kam bizetuar? Po ta them unë. Bravo. Pra ja pra fakti, ja fakti, ja fakti, apo do mlesh me fol, do mlesh me bëj emision me fol apo do flasësh ti? Një sekondë ta djem.
Atër, am the ku? Doje? Pyte çfarë keni folur? Një sekundë vëlla, ta dëgjoj, ta dëgjoj, mo ti se në të të vashuë burrë. Po mboni pyte më vëlla. Po lera të flasi jo burrë. Çka kemë mos kërcet ti më dhe. Po ko pali dhe jo.